mirëmëngjesit Flora. Mirëmëngjesit edhe për ju në studio dhe për të gjithë të shikuesit. Më në fund, këto jemi. Po të presnim, po të presnim, po të kërkonim. Po ja që u shfasim. Flora, a kemi me pas shi, se më duket ma herë djeshte parashikime që gjatë pjesës e dytë ditës ka me pas shi, edhe djek ishte shi, se la mangut. Qështë e kemi sot? Se e kam dertin edhe organizatorët e kam dertin për festivalin, sepse mund të prish eventualisht plane pun të aj para kalimi të piju i kushtë apet i kushtë. Po. Po, agronë sot është para parë motë me djelë dhe vranësirat të shpërndara. Vranësirat vende-vende mund të sielin riga të dobë të shiu. Temperaturat minimale për ditën e sotme do të lëvizën ndërmjet 10 dhere në 12 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale 18 dhere në 22 gradë Celsius. Si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura maksimale me 22 gradë Celsius do të shënoj në Prishtin, në Pej, në Prizren, në Gjakov, në Malishev, Mitrovic dhe në Kamenic. Me 21 gradë Celsius do të shënoj temperatura maksimale në Istog, në Ferizaj dhe në Gjilan, ndërsa me 20 gradë Celsius shënon temperatura maksimale në Junik. 18 gradë Celsius kemi temperaturën maksimale në Dragash. Ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme, me shpresën që ato rrigat e dobta shiu që është pra lajmëruar të jetë vende-vende, të mos ketë në Prishtinë. Hajde, gëzuar. Mirë shumë, mirë Flor, sa po në gëzove... Se po e presim festivalin. Mos e? Mos e pengojnë, a? Mos e pengojnë. Nuk e ka shumë agroni halin e vetë, e ka ma shumë të kolegeve. Jo, se jam podën. Fizura, që shme e ka... Nej, se unë si jam para kalim hisur, jam krejt mrena, po. Oh, e ka kime hiti? Se di, e kom qadrën. A vish një hyrje? Jo, është... Jo, ka, po. Qaj është hyrja kryesore ku duhesh me kalu? Oke, na që jemi mra paskenes është të një hymje, kështu sekrete. Oke, shpëzaj qatë, një sekrete. A ka gjarje ditës, Flor, për sëtë? Po, Flonze, kemi një horit të gjarjeve. Qëfar tjetër mundesh me plëcu? Po, Flanza. Ministria e Mbrojtjes dhe FSK organizojnë konferencen vjetore ndërkombëtare FSK dhe partneret 2023. Ngjarja zhvillohet në orën 8:45. Vazhdimi seancës plenare, Kuvendi i Kosovës, ora 10 dhe në ora 12, mbahet seanca jashtëzakonshme e Kuvendit të Kosovës, debat parlamentar në lidhje me nevojën për ngritjen e koeficientit të pagave. Grupe për studime juridike dhe politike organizon të rjezën e diskutimit më tem dy sovran në një tren, ngritjet e pakta dhe ulljet e shumë të atë iniciatives për fundin sovran në Kosovë, ngjarja zhvillohet në orën 10. Departamenti Historisë Universitetet e Prishtinës, Hasan Prishtina dhe Instituti Historisë Ali Hadri në Prishtin, organizojnë konferencen shkencore Çështja Shqiptare në konferencen ambasadorëve në Londër 1912-1913. Fondacioni Hapsir për ndryshëm shoqëror organizon panel diskutimi me temën Dialogo në labirint, ngjarja zhvillohet në ora 13:00. Oda e mjekëve të Kosovës mban kongresin e 5 vjetor të mjekësisë, kjo ngjarje zhvillohet në orën 18:00. Dhe një ngjarje tjetër, me rastin e përfundimit të misionit, ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjoze dhe Lolita Mingjozi, do të organizojnë pritje. Kjo ngjarje zhvillohet pashtu në orën 18:00. Këto janë edhe ngjarjet kryesore që do të zhvillohen gjatë ditës së sotme. Mirë, Flor, faleminderit shumë për këtë paraqitje të parë, edhe do të shihemi pastaj edhe në lidhjen e drejtë për drejtë, vetëm pas pak, kështu që po të lojmë kohë.